Kandidati lidhjes demokratike të Kosovës për kryetar të komunës e prizrenit të tim dhe sëtë ka takuar qytetar të prizrenit dhe është takuar me banorët e lagjës i jeni ma alë. A i nga afrë ka dëgjuar ankesat e banorëve të kësaj lagje në vazhën e takimeve me qytetar, ku kandidati për të pajnë e komunës së Hatim Barjako i shëquar dhe nga një pjesë e kryesis kanë vizituar duke dëgjuar halët brengat e banorëve dhe prënarve të bizneseve të kësaj lagje e të prizenit. Bajaku më këtë ras ka dëgjuar këta banor, po kështu edhe për ankesat e përgjithshme të tyre. Nërka që si pas e Selmanaj, shefi i, shef i shtabit zxedhor edhe në ditet në vijem, kandidati Bajaku do të vazhdoj që të takoj qytetarët e prizrenit në lagja për lagja dhe rukë për rukë të qytetit, duke unë njëftua nga afer me problemet e se cilit nga banorët e këti qyteti, nga sa i kërkon që të di përse afer me të gjitha ankesat që kanë prizrenasit.